ish deputeti Eduard Ndosa ka patur në ekspozitën e tij të çelur para pak ditësh në Galerinë e Artit në Lezhë një vizitor të veçantë, aktorin hollywoodian me famë botërore Peter Malota, i cili u impresionua nga punimet artistike të paraqitura për dashamirësit të artit lezhian dhe mexher. Gjatë bashkëbisedimit, aktori nga Los Angeles i vlersoi shpirtin krijues të Ndosait, si dhe çmoi rëndësinë e krijimtarisë së tij, duke përquar përmes artit mesazhin e vlerave universale të paqes dhe dashurisë që bashkon popujt. Malota krahas të tjerave evidentoi si karakteristikë të krijimtarisë së Ndosait tipologjinë dhe stilin e pikturave që inspirojnë ndjenjen e krenarisë kombëtare përmes portretizimit të figurave emblematike të kombit. Nga ana tjetër, Eduard Ndosa i falenderoi mikun e tij për te Atlantikut për surprizën e këndshme si vizitor në ekspozitën e tij, si dhe evidentoi vlerat e miqësisë mes tyre, duke lënë të hapur mundësinë për bashkëpunime të rëndësishme në fushën e promovimit të artit shqiptar.